Ministri i Jashtëm Gjermani kërkon klasës politike shqiptare që të lërë pas debatin politik për të bashkëpunojë për interes kombëtar. Në kuadër të procesit të integrimit dhe hapjes së negociatave, kreu i diplomacisë gjermane i bëri thirrje të gjithë kampeve politike që të bashkëpunojnë për reformat e kërkuara nga Brukseli. Këto deklarata ministri gjerman i dha në krah të homologut të tij shqiptar Ditmir Bushati, i cili ndodhet në një vizitë në Gjermani. Opozita denoncon mungesën e herceptinës në spitalet publike, një ilaç i cili ju vjen në ndihmë të sëmurëve me tumor. Kimiopreparati mungon ose vjen në sasi fare të vogla, të cilat nuk përmbushin nevojat e pacientëve, çka shkakton sigurisht përkeqësim të gjendjes së pacientëve dhe gjithashtu nxit një kaos në marrëdhënien mes mjekut dhe pacientit, i cili shpesh i duhet të bëj dhe përzgjedhje selektive mes pacientëve të cilëve u duhet në mënyrë emergjente kimiopreparati. Sëmundjen poshtë Luhan Ajdaraga, në mëngjesin e kësaj të hënë, ish-ministri i mbrojtjes dhe ish-deputeti socialist Luhan Ajdaraga u nda nga jeta në moshën 69 vjeçare pas një sëmundje të rëndë. Kushëllimeve për ndarjen nga jeta janë bashkuar presidenti, kryetari i kuvendit, kryeministri dhe deputet socialist. Në nderim të figurës së tij, kuvendi hap dyert të martën për homazhet.